Fermerët dhe blegtorët edhe këtë vit, duke filluar nga fundi marsi, do të mund të aplikojnë për subvencionet në bujqësi përmes skemës kombëtare të mbështetjes. Ministra e Bujqësisë Anila Dena i ka bërë me dije se në total janë 8 skema mbështetje, të cilat do të financojnë më shumë se 70.000 fermer, ku përparësi do të jepet bashkimit të operatorëve. Kemë menduar që prioritetet janë bashkimi operatorëve, por sigurisht që nuk do të lëmë pas asnjë nga anëtarët të cilët nuk bashkohen, po sigurisht mbështetja do të jetë mbasi të parët kanë përfituar të gjithë anëtarët brenda mbështetjes operatorëve dhe më pas pjesa do të shpërndahet në mënyrë të barabartë me të gjithë anëtarët që janë përfitues sipas kritereve. Ministra Dena i tha se për herë të parë do të financohen edhe bimët mjeksore me 30.000 lekë për hektar. Dhe mbështetja për bimët mjeksore aromatike me një vlerë 30.000 lek për hektar dhe këtu jo më pak se 1 hektar të kultivuar. Mbështetja me naftë në bujqësi do të vijojë, por me një ndryshim thelbësor, theksoi ministria. Që nuk do të mundsohet me naftë, dhënë me bidona apo formë tjetër nëpërmjet kartës, por lek në llogari dhe për këtë jemi duke punuar që vetë kemi një mbështetje nga sektori bankar me kosto të reduktuar për ato llogari të fermerëve që janë përfitues të naftës. Prioritet në aplikim do të kenë formët e bashkëpunimit fillimisht. Më pas do të përfitojnë aplikantët të tjerë. Shuma do të ndahet në mënyrë proporcionale tek të gjithë fermerët që plotësojnë kriteret.